Mirë, tubimi që do të mbahet nesër, zoti Ramabaja, mund të ketë premisa, le të themi, hipertensione në veri të Kosovës? Gjithsesi mund të ketë në rast se nuk marrin sinjalet e duhura nga NATO dhe nga Washingtoni. Tashmë qëndrimet e Bashkimit Evropian, qoftë Gjermanisë, qoftë Francës, janë të pa peshë në Beograd. Ata janë në fazën para përgatitore, si që thash në fillim, të realizimit të projektit të tyre nacional që ndërlidhet me botën serbe, respektisht bashkimin e gjithë serbëve në një shtet. Dalemi pak, qëndrojmë pak pra te veriu i Kosovës dhe tek betimi i kryetarëve të rinj. Javën e kaluar ishte u betua kryetari i ri i Mitrovicës së veriu, sot dy kryetarët e rinj të Leposavisë të Zubin Potok. Ka qenë një proces normal, pa tensione, pa incidente. Mendoni se do ta vazhdojnë detyrën ashtu sikurse e nisën sot marrjen e mandatit të tyre, po ka qetë? Në këndvështrimin tim, ky proces që po zhvillohet atje me dhënien e betimit të kryetarëve të zgjedhur në zgjedhjet në këto katër komunat të Republikës, merr peshën pothuajse gati sa 17 shkurt i vitit 2008, kur çe shpallur pavarësia e Republikës Kosovës.